Mbasi më zhdëpin në dru, thot vetë fuqia, mbasi më zhdëpin Alketën në dru, i marrin dorën, vënë gishtin në kartën automatit, në kartën automatit. Marrin lekët, marrin lekët në bankë, Alketës. Ka marrë dy vjet. Rroga është 2000 euro, nuk është 1 milion e 200 mijë. Si ka mundësi që s'ka dhënë asgjë? Një vit s'ka dhënë asgjë. Edhe vitin tjetër, një herë në tre muaj, 200 mijë lekë të vjetra fëmijëve. Kjo është tmerr. Alban, mjaft luajte. Me Leta. Se ke magjistaren. Si dhe kartën në shtëpi, është e imja. Nuk do jetosh me mua. Ke tepruar. Kemi bërë ndarjen. Ka një vit e ca.